court of this. I due torte tua bisute mi. Due dritten finger of sin e duoret tua dashura. Që ta parcilin freskin në tyre, për mbi mua dhe njëherë. Dua të ndihë putësin, që më ndryshoj fatin. Dua që ti të jetosh, ndërsa pres për ty i fjetur. Duhe që veshët e tu të t'gjojnë e nde erën. Duhe që të nuasë sharomën e detit që e deshëm bashkë dhe të ecësh mbirërën që ku ecëm bashkë. Duhe që ajo që duhe të vazhdoj të jetoj edhe ty që të duhe dhe të këndojnë bishë qdo që tjetër, të vazhdosh, të lullësosh, me poqet plot, që të rish, qdo gjë që dashurie ime, e siel të ty, që hje ime të udhtoj me flok të tu, që qdo gjë të mësoj, për sen e këngës sime.